diet, në pusjeshi as gruja, as mija, kështu, duke të thonë, jetë gjithë stresov, gjithë stresov, pas, a morë e për të habit, e për të habit, si mos mund gju i herë, po dhe ki gjukata, pasa a i gjukata se a thasë, si kur ka shku gjatë kjo punë, sa, kjo ka shku gjatë sa kjo punë, sa e rusë, sa kjo punë, sa nuk kapet. Po i butej ka thërë që së paracit, jo s'karë, sa ne kina lemru. Po përbaru, që s'karë, jo ne kina lemru. Sa të bëshë me folin, jo ullu ullu më s'folit. Por e të folin, se ka falsifiku firma. Dë folë që unë i këm që legët, unë i këm bëllatim për... Por e ku të shkoj tjetër kun qytetari i këti shteti? Ku të shkoj tjetër kun kër i bjej një halë i problem? Përveç se të bëjë kaltim politik. Zoti Gzim, për shëndetje. Ja ku u i takuam sërish pas 3 muajsh nga intervista e parë. Ju lutëm thoni, pse na kontaktuat sërish? Unë kontaktova se para 3 muajsh bëjmë atë intervistën për djeshen time dhe për pasurin time. Unë në akoma nuk po gjeja asë një dritë jeshile dhe në shteti asë gjukata nuk po dund të morin parasysh gjonat si shduhet. Për djeshen, për punët e mija që unë kam jetu edhe kam punu me djeshe, se kam ndërtu këtë shpik të pasuri, me ipoteke me gjitha një fajdegji të arrisi që të më mblokoj gjithka ku do që unë shkoj, ku do që unë punoj, i më ndjekin për mrapa, nuk më lejnë punoj, nuk më lejnë tjetoj, unë du një drejtësi nga kjo shtetë, dhe akoma nuk po. Kusht të ndjek nga pas? Po ku do që shkoj, jo policia bashkjake, jo ku do që të sesish, të që njërës për mrapa, thot, si t'ja prishim punën ti njeri, si t'a shkatroj mirë të njeri, unë gjithë të ditë që kalon për mu është një shkatrim i madhë, në biznes, në punë, në familje dhe ku do. Se unë isha një person që kisha të punësum mbi 70 vetë, mbi 70 punëtorë me sigurime, me gjithë shka, në tender test, në të shpi dhe shteti, nuk po me asë një loj mase, asë një loj mase urgente, sepse ky problem duhet zhjith pa tjetër, nuk shtyhet ma ky loj problemi. Ky duhet zhjith mori drejtimin e vetë dhe gjo, edhe personit të zhduket nga jeta ime, nga familja ime, dhe të shofi jetën e vetë, të mori lekët e veta dhe tjetoj më punë vetën në drejtim tim. Nuk më bahet më kjo vështërsi e madhe që mund ka kap. Mu dhe familjen time. Gzim, më thuaj, pas intervistës parë që ne kemi zhvilluar të kjo që Albania, patëm reagime, patëm do një lëvizi nga organe gjysore, nga policia, reagoj personi? Jo. Personi nuk reagoj, vetëm policia e Kamzës, më siri, më sa po të kesh një problem në gjonë, në thuj, dhe asë i gjotë tjetër. Një qeshje gjyqësore që unis edhe ajo sikur nuk përshof, do më thonë, nuk me sa pashë në aty në gjyqë, asë në asë avukati, nuk pam në gjotë të mirë cilë që të mori parasysh, ka dhimin që unë i bona në polici, lekëtyn dhe këshur, sikur e shtyni kësa rale, nuk unë gjoni që fare, u bon 3 muaj dhe nuk ka asë një loj ndikimi që të ndikojë që rrda duhet gjithë kjo problem, kjo është problem shumë serios. Shiko, gjykata, gjatë procesit gjyqësor, së bashku me gjyqtarin apo gjyqtaren, ju ka marrë përsi për provat materiale, filmike, audio apo... ndojnë dokument? Jo, dokumenta mori, kurse provat filmike akoma nuk i ka marrë. Dhe më thonë, tentoshin me sa pashën e gjukatë që a tentote, sikur ke prasysh, kjo pun ka kalu, ka ko që ka kalu dhe sikur e shtyn të shti 3 muaj që sa shtu, sa herë kanë shtu 6 muaj, 1 vit, shtyje, do të takomi, këteja ne mashtrime nga ljarkë, dhe asë një herë për balë ose me zgjith të problemë.